Për të qënë më pranë pushuesve, edhe këtë vit në Pogradec funksionojnë qendra shëndetësore verore. Si pas mjekes, në dit kryhen rreth 50-60 vizita, ku rastet më të shpeshta që paraqiten janë personat të prekur nga virozat e stinës, por nuk kanë munguar edhe rastet me COVID. Është shtuar tepër fluksi, duke u krahasuar me muajin më përpara që ishte qershori, ishte disi më i qetë. Tashmë ka më tepër lëvizje, janë shtuar rastet, së fundmi janë shtuar edhe rastet me COVID pozitiv. I kemi trajtuar me receta, janë raste që i kemi ndjekur dhe gjithashtu i kemi raportuar sipas procedurave të duhura. Shumica e personave që paraqiten pranë qendrës shëndetësore janë pushues nga qytete të ndryshme të Shqipërisë e Kosovës, por nuk kanë munguar edhe turistët e huaj. Janë turistë që vinë nga Elbasani, nga rrethet e Shqipërisë, më shumë ka nga Elbasani, Tirana, tek tuknoj Kosovar, gjithashtu edhe të huaj, por karakteristika kryesore do më thënë që gjithashtu do më thënë edhe pogradecarve, pa i lëmë pasdore, kushdo që na ka ardhur nga Pogradeci, që hynë në qendrën tonë shëndetësore, ka morë shërbimin e duhur. Në qendrën shëndetësore verore, merret shërbim për ndihmën e parë, ndërsa rastet më të komplikuara dërgohen urgjencën spitalore Pogradec. Kjo qendër qëndron e hapur 24 orë në 7 ditë të javës dhe është e pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme të ndihmës së parë.